më përfaqësu si ti. Sa gron vaka, mos si më bulë. Si i thot po Amerikës se për armët kimike, ë, do t'i sillnit këtu ju, ë? Kush ta po? Kush ta po? Po, po, s'kemi kushte. Ah, më fal. Sa kujtove ti? A, se ka pa në filifarë. Po nga ke qenë, nga vjen kështu mësoj dhe i qeshur? Ba. A, sa mrapa jemi në agrën laka, ku jemi në agrën? U mrapa. Ua jemi mrapa botës, a mërë? Më falë, se kumë të thashtë mos jemi mrapa, du da në qimë të parë. A, ku jemi agrën laka, s'ke faj zdi. Po, ku jemi? Ma mirë si zdi gjanë, rrëra hatë. Ashtu, ha? Pa. Po, popullë e sapi. Ma mirë, shumë ma mirë. Ku më në mbrapa botës? Po ti ku ke qenë më? Qa ke parë? Ah, pa shakon pa unë e tja. Qa ke parë më se nga qëmënde? Na. Ku ke qenë më? Ku ke qenë? Me i shtetë me në shtetit. Me një shtetë brënda shtetit në ajin të orë. Vetëm Italia ka Vatikanin dhe San Marino. Kush është kjo shtetë brënda shtetit? O, lazeratje. Ke qënë ti në Lazarat? Orba ka heshtë tronin të të tjë. Maj pa, mundu të anë, kur shkonë Lazarat? Nuk shkonë? Tja bërvesht, tash bërvesht. Për si, mor, si vajtë, më në tërgo. Shëve të shtisi ishte puna. Një miku em, më bënë një ftesë mu. Ty? Po, është për Lazarat jaj. Aha? Po, për ftesë e nëmë, o njësa për Lazarat. Po? Një të shku, ara gëlla ka shë shtetje di. Parë thua, ua, kontroli pashaportës, viza më regull, shto shqo. Pse hyë me viza? Me viza, për që? Je për Londa. Londa, a? E për Londa viza për Lazarat. Ashtu, ha? Për që? A, se di, nuk e di më falë. Për që? He, mërti, po, u që ditë në këtë njerëzit të ti, në shifë njerëzit. Po, vishë i vërdalë, mërti. Ti me uniform polici? Uniform, policë! Jo. Por policë të ti, kështu si më shef. Por policë të... E që a mërvesht, të më pa mu, fillu të më prek. Në besoni që ishe një rriti. Pa pra, u të kësha unë si me shende i ufa, ku di unë. Po ti së the, nuk u the ti që jam shqiptarë, burë. Po pësash, stash jam për Shqipërije. Jo. Nuk e dini fare kështë Shqipërija. Po se dishi ka bje. Qfar thua, mërvesht? Po hu, ishin shumë parë atorë. Ashtu, ha? Qa thuti? Njën i bide, që i dorem të, hopa, më kapi bon ke po pëse, në fakt, si du t'jenë musaqet? Mesime. Respekt i maf. Nuk e njështë në usash, unë e njështë i kërministrin të në tri, unë e njështë i presidentin, jo. Po kë njështë në ta? Hishë ti, njështë i kërministrin atë fatasnanën. Jo, ma bërë. Pa, ja dukë nështë vjetën pëtën, fatasnanë, tha, ashtë kërministë, vazhdo të atjetë. E Zhepidani. President. Po, president. Jo, arti, dhe shjo, e, ha, ku që e kam të arti. Si shën t'i informuar fara për ne, ha? Faj arti, his. Ma, brënda Lazarat i bërë. E, bashkë që me lune. Bashkë, Zvicër. Zvicër. Ti shefshet plantacionet e grëllaka. Qa plantacionet, shme shfarë? E, si mi matë me spango. Shef. Fio? Ma me veto taracat e Lukovës atë. Po. Rahmet Basht. Original. Po, qatë plantacion është të më qëmëndë, qëfar në bilin? Pembë, që të brimë dë njoja. Po, qëfar pembë është më burë? Atë pembë vjetit ri, thoshin ato. Qatë buka ishin... Pembë të vjetit ri... Po, pembë të vjetit ri, ato i mjëllë qënë aty, edhe u amërë të Evropa, për hetëshin shumë. Ashtu, ha? Shumë jashtë masë. U futa... Kishtë të uaj në fshatë? Mërë Shqiterian, mërë Hollandes, mërë qasë kishtë orti. Ashtu, ha? Po, në këtë Evropa. Qarë thua, mëmë? Shqiptar, jo. Shqiptar, pak, tek-tuk. Tek-tuk, ha? Tek-tuk, Shqiptar. Ha? Oj, nënë që amre këllie. Ishin të përgatitë të kështë si popull, ha? Si, sharë fërë. O nënin nga më gjëzin e dak? Ba. Gjithë ditën punë. Gjithë ditën. Mas dite, popli ushtarë. Kishtë një mitrëllosë. Po, sa shetë të bo, ka të bo siti, tha me mitrëllosë. Për qështë. Po. Ta tjetëri këtu. Ha? Jemi të mbrojt njërin toza, dhe për njërin toza shetë bëjmë siti, tha. Me mërtaja i. Sa vje qështë? 85. Qarë thua, më bujë? Qarë thua ti, jonë. Ua. Po mirë, sheshi i bukur aty? A, jashtë mase. Kishtë shesh? Jashtë mase. U shudita. Bile, atë sheshi ishte ingref? Po, ingref. Ishe ingref? Po. Lazarati, monument kulture, ruhet në Hollanda. Nuk të rajatja, ha? Po,
U ktasim na, u ktasim me sa në drejten. Më shë ishe ti tjek ne, ne, edhe do një këtë jasa del kanabis. Oj, në në qaj bukë. Jasa del kanabis? Oj, në në qaj me kulli. Se kuptoj të? Se imagino, agrelaka, se imagino. Nëse mu maru, duhani mu, e ti sa shëti me kotem të shpash. S'kishë të cigare? Pash, dhe ti thasht një cigare, ti thasht një marum. Me paket cigare? Majnë në i paset, po. Sa, shke me marim dhe, po sa këtu s'majnë në paseta. Po qërë? Këtu e majnë me drezme. A verve. A, e provojë? Original. Vetëm të jeti me, a, ishtë të qishëm ta. E provojë? Një të adesur, një të adesur agrada, me te po më pa. Me te po më kështu? Jo, jo. Te po, sisje, sisje. A, më falë, më falë. Më falë, se jam i njërëmë. Me te fidoj të moskuesh qëjtë. Të moskuesh. A? Të moskuesh qëjtë, të moskuesh qëjtë. Më hipi një shef, këdun. Se, këdun, se vesh a vesh edhe vetë. Po, kisha shesh, veç me puht njesh. Ashtu, ha? Po. Sa mirë. Po. Po, më thështë të kitë shoku, ku ku shko? Tha shketa puth ato. Po, njërë, kisha që po thështë, autur. Aha. Po. Ti kap edhe puth. Kap puth, nëjte isha me puth, njesh dhe ti, a berve. Ashtu, ha? Jeshtë pas, si shesh. Po, kë ka kufi i rotull këj shteti? Ka Zirokistanin. Zirokistanin? Zirokistanin, po. Ashtu, ha? Po. U këta, ha, para se me hikun, e në futë një 50 milion euro. Tha, e kësë Shqipërinë, sa që ti ketë. Qa, të thua, mebe? Po, të ndimuar Shqipërinë, e? Po, për Shqipërinë, a bebe. Qa të pasur të janë, më bërë. Pare gjepi, tha. Pare gjepi. Po, që kishë në aeroplan, në që aerodome? Këra, bërë, aeroporti, atë si New York, atë një shajtë zonë. Qa të thua, më bërë? Qa thua ti, o ti? Po, mirë që s'jëndrove atë, nuk të adha të qëndroje, më bërë. Nuk kisha vizë gjatë. A, kisha vizë shkurtë. Po, dole, dole? Po, dole, kur dole? Ishte mbles, ishte mbles gjithë pofti që gjë kastinë sa më vesh. Aha. Po. Ishte mbles aty në anë të prit mu. Po pse? Po ishte edhe kryetari i bashkisë ishte aty. Të priti aty. Priti aty. Wow, e çuditshme. Po ti. Kryetari i bashkisë gjithë pofti atë, më dhan titullin mu, qytetar deri. Po pse? I gjë kastinës. Gjë kastinë. Po pse? Pse? Po se politi po ata si hin e dentan zezarat. Wow. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit.